Me të zbulon se kur të largohet nga politika, gjyshet tona në skrapar në kanë mësuar malet e larta. Ilir Meta pati një mesazh në fjalimin e tij në konvent për të gjithë ata që kërkojnë që ai të largohet nga politika. Kreu i PL-s u shpreh se kushdo që Ilir Meta të largohet nga politika duhet të votojë 5 prioritete, duke shtuar se kur të bëhen 5 prioritete për 4 milion shqiptar, atëherë të largohet. Kushdo që Ilir Meta të largohet nga politika duhet të votojë 5 prioritete, kur të bëhen 5 prioritete për 4 milion shqiptar, atëherë do të iki. Gjyshet tona në skrapar na kanë mësuar malet e larta. Malet tona dhe më të larta kur kohët tona ishin më të vështira. Never give up, tha Meta.